fakt është e vështirë që të japim një konkluzion përfundimtar për mënyrën se si do të mbyllet ky proces, por ajo që mund të themi deri tani është kjo që për herë të parë prokuria shqiptare, në këtë rast SPAK-u, ka vendosur një nën akuzë një ish president dhe një ish kryeministër, të cilin e akuzon për korrupsion dhe për përfitime në mënyrë pasive nga vendimet që ai ka marrë në qeverisje. Dhe kjo është herë e parë, kjo është herë e parë që ndodh. Shpesh herë edhe për Gërdecën për shembull është bërë një diskutim shumë i gjatë sepse ka pasur vendime qeverie për demontimin edhe diskutime të tjera dhe praktika ligjore që u ndoq apo argumenti ligjor që u ndoq le të themi për të përjashtuar ministrin e mbrojtjes dhe qeverinë e kohës nga përgjësia ishte se vendimet e qeverisë janë kolegjiale dhe se të tilla nuk dikush nuk mund të mbante përgjësi personale, le të themi për këtë gjë, sepse vendimet e qeverisë janë miratuar me kabinet ministrash. Në rastin konkret, SPAK-u në vendimarrjet e veta ka renditur të paktën 4 vendime qeverie sa i përket shpronësimeve dhe trojeve të pronave në Tiranë dhe përdorimit të letrave me vlerë në për efekt të shpronësimit, të cilat sipas tyre, sipas kronologjisë që paraqet SPAK-u, kanë sjellin direkt përfitime nga dhëndri i Zotit Berisha. Se sa do të qëndroj kjo në gjykatë, mbetet për të parë, mbetet për të shikuar. Ajo që mund thuhet në këtë rast është, ose të pak në mendimi im personal, është që provat janë më direkte për Zotin Jamar Burmaltezi dhe për personin tjetër që akuzohet se ka bashkëpunuar me të, për ndërtuesin Fatmir Bektashi, edhe për shkak se aty SPAK-u ka arritur që të sekuestrojë disa kompjutra që le të themi kanë mbajtur llogaritë financiare të këtyre personave. Dhe besoj se kjo çështje më tepër se sa për diskutimin e madh që është bërë çfarë ndodhi me truallin dhe çfarë ndodhi me tokat aty, unë besoj që në fund të kësaj çështje do të kemi një fajësi për problemet financiare që kanë ndodhur aty, sepse kemi edhe disa pasuritë sekuestruara dhe pretendime për fitimet të ardhura nga këto shkelje që kanë ndodhur. Pra, fitimet të paligjshme që kanë ardhur nga vepra fillestare penale që ka qenë pretendimet për korrupsion dhe për shpërdorim të tyre dhe për procedura të parregullta me përfitimin e tokës. Pra aty është ndërtuar dhe Zoti Jamar Burmaltezi ka përfituar, aktualisht SPAK-u aty ka sekuestruar disa pasuri me vlerë rreth 6 milionë euro, të cilat janë akoma të sekuestruara dhe që në rast se ai shpallet fajtor në këtë çështje, atëherë ato do të konfiskohen, do t'i kalojnë shtetit si produkti i kësaj vepre penale. Kështu që unë besoj se ky paktën me gjykimin tim modest deri tani unë këtë element shikoj të provuar. Megjithatë është shumë interesante dhe shumë sfiduese mënyra se si do të shkojë ky proces në gjykatë dhe unë besoj se mbetet një nga ato, siç e thatë edhe ju, një nga ato proceset le të themi lapidar të drejtësisë për mënyrën se si do të zhvillohet pavarësisht të vendimarrjes finale. Dako, trashëgim, flasim pak për situatën e krimit në përgjithësi, kemi patur dy largime të bujshme, së pari zoti Taulian Balla dhe më pas edhe Muhamet Rumbullaku, pra ministri, drejtori i përgjithshëm i policisë. Si e pe, diçka të tillë u duken, të paktën nuk kanë patur sqarime të gjëra ose po themi shteruese vendimet e ndërmarra së fundmi dhe për publikun ka hije dyshimi nëse lidhen me një çështje të caktuar ose jo. Si analist i zhvillimeve të po themi kronikës, ke parë diçka të pazakont në këto lëvizje apo është po themi pjesë e historikut të vazhdueshëm të Shqipërisë në raport me dikasterin e brendshëm? Në fakt, mënyra se si u largua zoti Balla është pak e habitshme për kohën e shkurtër që ati u la në drejtimin e ministrisë dhe për faktin që ai u largua në mesin e sezonit turistik dhe kur dukej sikur kishte në proces apo kishte në mes disa procese të nisura prej tij si ministri i brendshëm. Kam parasysh këtu projektin e sigurisë në shkolla, kam parasysh këtu ligjin e ri për policinë e shtetit që botua dhe hyrën fuqi tani ditët e fundit, ndërkohë që në fakt u lobua, u iniciua dhe u mbrojt në parlament nga zoti Balla dhe stafi i tij. Dhe mendoj që largimi i tij ishte diçka që
të paktën nuk ishte perceptuar sikur do të ndodhte, të paktën nga publiku. Nga ajo që duket. Qoftë nga zeli dhe optimizmi i ballës në publik. Pikërisht. Ishte një ministër që le të themi në kohën e drejtimit të tij bëri protagonizëm dhe shpeshherë është atakuar për faktin që ndoshta dubloi drejtorin e përgjithshëm të policisë. Nga ana tjetër, pastaj tek lëvizja e zotit Trumbullaku kemi disa elemente të cilët vlen të analizohen. Së pari, lëvizja e tij nga ana majorancës është një akt i studiuar dhe është një akt që ligjërisht nuk mund të kritikohet, sepse kemi një ligj të ri të policisë shtetit që ka hyrë në fuqi dhe që parashikon për drejtorin e përgjithshëm të policisë dhe për funksionet poshtë, të gjitha funksionet drejtuese, parashikon procedura të hapura konkurimi dhe zgjedhje drejtuesish të ri. Në këtë rast, ana ligjore është e përfunduar. Pastaj kalojmë tek mënyrat e tjera se si mund të shikohet kjo lëvizje, sepse do të kemi parasysh faktin që zoti Rumbullaku u nominua për të zgjedhur si drejtues i policisë nga ministri më parshëm Bledi Çuçi. Dhe ai pati një vlerësim pozitiv, madje me të njëjtën mënyrë të dhunshme u largua drejtori i përgjithshëm i kohës Bledi Snano për të emëruar zoti Rumbullaku. Dhe zoti Rumbullaku ishte një oficer i vjetër, ishte një nga ato kuadrët policisë që i shikonte me gjërat me ftohtësi, nuk bënte protagonizëm të tepruar. Ishte një oficer që ka milituar dhe që ka bërë karrierë edhe gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike, pra ishte deri diku një personalitet i balancuar. Ajo që ndodhi ishte që gjatë sezonit të veror patëm disa ngjarje, le të themi, pa përmendur këtu skandalin e pretenduar të vjedhjes të dhënave të sistemit TIMS, për cilin prokuroria akoma nuk ka një konkluzion. Patëm disa ngjarje gjatë verës, përfshirë edhe vrasjen e të riu tek Liproga në Pogradec, ku reagimi i policisë nuk ishte ai i duri. Megjithatë, informacionet tregojnë që zoti Rumbullaku, le të themi, nuk ishte i kënaqur me mënyrën se si po lejohej për ta bërë punën përpara kësaj. Dhe në fakt unë personalisht mendoj që largimi i zotit Rumbullaku është vendosur që në kohën kur ishte Taulan Balla ministër. Sepse zoti Balla pati një protagonizëm të theksuar, pati një anashkalim të zotit Rumbullaku, jo vetëm në daljet publike, por edhe në shumë aspekte sa i përket menaxhimit të drejtorive në qarqe, rendit, sigurisë, marrëdhënieve me institucionet e tjera, marrëdhënieve me partnerët e huaj, ku më shumë kishin një ministër që shkon takohet me Interpolin apo me drejtues të ndryshëm se sa një drejtor policie, edhe të gjitha këto. Dhe normalisht, pikërisht, duke qenë se largimi i Rumbullakut u ideua dhe shkaqet u krijuan gjatë kohës të ministrit Balla, largimi i tij përpara se të largohej zoti Rumbullaku tregon edhe një herë që ka pasur një element që e ka nxituar largimin e zotit Balla. Tani, ideja që po përflitet gjatë gjithë këtyre ditëve është që kryeministri kërkon disa fytyra të reja në prag të zgjedhjeve ose disa personazhe të rinj. Dhe në fakt, këtë e konfirmon edhe ministri i Brendshëm i ri që ka zgjedhur, që është një njerëz tërsisht teknik, nuk është pra një politikan racë, le të themi, por është një person teknik që vjen nga radhët e policisë dhe që është emëruar ministri i Brendshëm. Megjithatë mbetet për të parë se si do të shkojë dhe tani ajo që ka rëndësi është emërimi i drejtuesit të ri të policisë. Dhe unë dua të ndaj me ju disa shqetësime në lidhje me këtë pjesë, sepse në datën 4 shtator kemi botimin e udhëzimit që ministri i Brendshëm Ervin Hoxha e ka nxjerrur për emrimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë, për procedurat dhe kriteret që duhet të ketë drejtori i përgjithshëm i policisë. Dhe unë e konsultova pak minuta më përpara dokumentin dhe është për të ardhur keq që aty në fakt ka disa nonsense juridike të cilat bien ndesh edhe me vetë ligjin e ri të policisë. Për shembull, në nenin 2 në vazhdim, në pikën 2 e në vazhdim të nenit 56 të ligjit të ri të policisë, thuhet që ministri i Brendshëm e nxjerr këtë udhëzim për procedurat dhe kriteret e emërimit të drejtorit përgjithshëm. Dhe drejtori i përgjithshëm thot vjen nga radhët e policisë dhe kandidatët mund të jenë grada e mesme, pra gradat e mesme deri te drejtues i lartë. Pra oficerët që mund të kandidojnë për drejtor përgjithshëm janë nga niveli i mesëm i gradave deri tek niveli më i lartë. Ndërkohë në udhëzimin e ministrit të nxjerrë me 4 shtator në zbatim të ligjit, thuhet që
përveç të tjerave, thuhet që kandidati për drejtor të përgjithshëm të policisë duhet të konkretisht në nenin 11